Kapitulli 11. Lutja dhe udhëheqësia. Të bëj thirrje pra, para së gjithash, që të bëhen përgjërime, lutje, ndërhyrje dhe falënderime për të gjithë njerëzit. Letra e parë e Timoteut, kapitulli 2, vargu 1. Drejtuesi shpirtëror duhet jetë në krye të pjesës tjetër të kishës, para së gjithash në lutje. Megjithatë, edhe drejtuesi më i përparuar është i ndërgjegjshëm për mundësitë e zhvillimit të pafundëm në jetën e tij të lutjes. Ai nuk mendon se ka arritur tashmë synimin. Dekani Vaughan një herë tha: "Nëse do të dëshiroja të përulja dikë, do ta pyesja për lutjet e ti." Nuk di se me çfarë ta krahasoj këtë temë për vetë rrëfimet e trishtueshme që zbulon. Lutja është shprehja më e lashtë, më universale dhe më intensive e instiktit fetar. Ajo përfshin belbëzimin më të thjesht të buzëve të foshnjave dhe përgjërimet më sublime të të moshuarve. Të gjitha arrijnë te madhëria në vendet më të larta. Lutja është në të vërtet fryma jetësore e krishterë dhe ajri i saj. Por për një paradoks të çuditshëm, shumica prej nesh e kanë të vështirë të luten. Ne nuk kënaqemi natyrshëm me afrimin me Perëndin. Nga një herë, ne thjesht luajmë buzët për të provuar kënaqësinë dhe fuqinë e lutjes. Ne e quajmë atë të pazvendësueshme dhe e dim që shkrimet e urdhrojnë këtë. Por shpeshherë nuk ja dalim ban të lutemi. Le të inkurajohemi nga jetët e drejtuesve shenjtor, të cilët e mposhtën këtë ngurrim natyror dhe u bën të fuqishëm në lutje. Për Samuel Chadwick, thuaj kështu: "Në thelb, ai ishte një njeri i lutjes. Çdo mëngjes ai ishte në këmbë shumë pak para orës 6 dhe kishte një dhomë të vogël, e cila ishte shenjtërorja e tij private për një orëshin e qetë për para ngrënin së mëngjesit. A ishte i fuqishëm në lutjet publike, sepse kishte një përkushtim personal të vazhdueshëm. Kur lutej, a i priste që Perëndia të bënte diçka. Do të doja të isha lutur më shumë," shkroi a i afër fundit i jetës së vetë, "edhe si kur të kisha punuar më pak, dhe nga thellësia e zemrës, do të doja të isha lutur më mirë." Kur shkoj për të lutur, pohoi një krishter i shquar, e shikoj që zemra ime e ka shumë të vështirë të shkoj te Perëndia, dhe kur është me të, e ka shumë të vështirë të qëndroj me të. Më pas, vjen roli i vetë disiplinës. "Kur nuk të vjen të lutesh, mos u dorzo," këshillon të ai, "por përpiqu dhe fillo të lutesh, edhe atëherë kur mendon se nuk mundesh." Artin e lutjes, ashtu si për çdo gjë tjetër, duhet kohë. Koha që ne i kushtojmë lutjes do të tregojë se sa rëndësi ka ajo për ne. Ne gjithmonë gjejmë kohë për gjërat e rëndësishme. Justifikimi më i zakonshëm për kohën e shkurtër që kalojmë në lutje është lista e gjërave për t'u bërë që e mbushin ditën tonë, të gjitha detyrimet që kemi. Për Martin Lutherin, një barrë shtesë detyrash ishte një arsye mjaftueshme për të lutur edhe më tepër, por jo më pak. Lexoni pak planet e tij për punët e së nesërmes. Punë që herët derivon. Në të vërtetë kam kaq shumë gjëra për të bërë, saqë 3 orë të para do t'i kaloj në lutje. Nëse Lutheri ishte i zënë me punë dhe u lut, kështu duhet bëjmë edhe ne. Përpiquni të shpjegoni me saktësi se si funksionon lutja, dhe me njëherë do të hasni në disa rebuse shumë të vështira. Njerëz skeptik ndaj vlefshmërisë dhe fuqisë lutjes, janë zakonisht ata që nuk e praktikojnë seriozisht lutjen, ose që nuk binden në ato raste kur Perëndia zbulon vullnetin e ti. Ne nuk mund të mësojmë rreth lutjes, përveç se duke u lutur. Asnjë filozofi si ka mësuar ndonjëherë ndokujt që të lutet. Problemet intelektuale në lidhje me lutjen zgjidhen në gëzimin e lutjeve të përgjigjura dhe miqësisë më të afërt me Perëndin.
drejtuesi i krishter, i cili kërkon një shembull për ta ndjekur, bën mirë të shikoj vetë jetën e Jezusit. Besimi ynë në domosdoshmërinë e lutjes vjen nga vëzhgimi i jetës së tij. Sigurisht, nëse dikush do ta kishte dalë mban, të mbante gjallë frymën pa lutje, ai do të kishte qenë vet biri i Perëndisë. Nëse lutja është budallallëk apo jo e domosdoshme, Jezusi nuk do ta kishte humbur kohën kot. Por prit pak. Lutja ishte aspekti mbizotrues i jetës së tij dhe një pjesë e përsëritur e mësimit të tij. Lutja e mbajti vizionin e tij moral të mprehtë e të qartë. Lutja i dha atij kurajën për të duruar vullnetin e përkryer, por të dhimbshëm të atit të tij. Lutja hapi rrugën për shpërfytyrimin. Për Jezusin, lutja nuk ishte diçka shtesë, e cila bëhej në nxitim e sipër, por një domosdoshmëri e gëzueshme. Tek Luka kapitulli 5, vargu 16, na jepet një deklaratë e përgjithshme, e cila hedh një dritë gjallë në veprimtarinë e përditshme të Zotit. Por ai u tërhoq në shkretë të tirë dhe u lut. Këtë gjë, ungjëlltari nuk e përmend vetëm në një vend, por në shumë. Jezusi e kishte zakon të gjente një vend të qetë për të lutur. Kur largohej nga njerëzit, ishte mësuar të shkonte larg në zona të pabanuara. Ai ishte në përshkretë të tira. Për ata që shikonin, ishte e habitshme se si dikush aq i fuqishëm dhe që kishte marrë kaq shumë fuqi shpirtërore, e shikonte të nevojshme për veten të shkonte te burimi i asaj force, me qëllim që të rifreskonte frymën e tij të lodhur. Për ne, çudia është akoma më madhe që ai, princi i jetës, fjala e përjetshme, i vetëm lindur i Atit, të shtrinte veten në përunjësi për parafronit të Perëndisë, duke kërkuar për hir që ta ndihmonte në kohë nevoje. Krishti kaloi netë të tëra në lutje. Shpesher, ai u ngrit përpara agimit për të pasur një marrëdhënie të ngushtë e të pandërprerë me Atin e tij. Krizat e mëdha të jetës dhe të shërbesës së tij filluan me periudha lutjeje të veçanta, si për shembull tek Luka kapitulli 5 vargu 16. Jezusi shpesher utroq në vende të vetmuara dhe u lut. Një pohim që tregon një zakon të rregullt. Me fjalë dhe me vepra, ai udhëzonte dishepujt e tij për rëndësinë e lutjes në vetmi. Marku kapitulli 6 vargu 46. Pasi u ushqyen 5000 veta dhe tek Luka kapitulli 9 vargu 28 që paraprinsh për fytyrimin. Për atë që ka përgjegjësim për të përzgjedhur personelin për përgjegjësi të caktuara shpirtërore, shembulli i Zotit që kalonte natën në lutje përpara se të bënte zgjedhjen e tij për apostujt, siç na thuhet tek Luka kapitulli 6 vargu 12, është shumë i qartë. Edhe Zoti ynë, edhe skllavi i tij me dëshirë pali, e bën të qartë që lutja e vërtet nuk është një zhytje në ëndërrime. E gjithë lutja jetike e ka burimin te vitaliteti i njerëzit. Ndërmjetësimi i vërtet është një sakrificë që kullon gjak, shkroi Jovet. Jezusi kreu mrekulli pa dhënë asnjë shenjë sforcimi të jashtëm, por ai ofroi lutje dhe urata me klithma të larta dhe me lot. Hebrejve kapitulli 5, vargu 7. Nga njëherë, lutjet tona janë të zbehta dhe të dobta në krahasim me lutjen e palit apo të Epafrait. Epafrai lufton gjithnjë për ju në lutje, shkroi pali te Kolosianëve kapitulli 4, vargu 12. Po të njëjtit grup, ai i tha, sepse dua që të dini se sa shumë jam duke u përpjekur për ju, Kolosianëve kapitulli 2, vargu 1. Fjala në greqisht e përdorur për përpjekje, këtu është rënja për fjalën ton agoni dhe agonizoj. Ajo përdoret për të përshkruar një njeri që mundohet në punë derisa raskapitet krejtësisht, apo që konkuron në arenë për një çmim atletik. Ajo përshkruan një ushtar që lufton për jetën e tij, apo një person që lufton për të çliruar shokët e tij nga rreziku. Lutja e vërtet është një ushtrim i rënd shpirtëror që kërkon disiplinën dhe përqendrimin më të fortë mendor. Ne inkurajohemi kur vëmë re se pali,
ndoshta kampioni më i madh njerëzor i lutjes, pohoi që ne nuk dim çfarë të kërkojmë në lutjet tona. Dhe më pas ai nxitoi të shtonte: "Por vet fryma ndërhyn për ne në psherëtima të patregueshme. Dhe ai që heton zemrat, e di cila është mendja e frymës, sepse ai ndërhyn për shenjtorët sipas Perëndisë." Romakëve kapitulli 8 vargjet 26 dhe 27. Fryma bashkohet me ne në lutje dhe derdh përgjërimet e tij në tonat. Të gjithë të krishterët duhet të mësojnë më shumë për artin e lutjes dhe fryma e shenjt është kryemësuesi. Ndihmesa e frymës në lutje përmendet në Bibël më shpesh se çfarëdo lloj tjetër ndihme që ai na jep. Të gjitha lutjet e vërteta vijnë nga veprimtaria e frymës në psikikën tonë. Si Pali, ashtu edhe Juda, mësojnë që lutja efektive është lutja në frymë. Kuptimi i frazës është se të dyja palët luten në të njëjtën mënyrë për të njëjtat gjëra, në të njëjtin emër, me frymën e shenjtë. Lutja e vërtetë në shpirtin e të krishterit buron nga fryma që banon në ne. Të lutesh në frymë është e rëndësishme për dy arsye. Së pari, ne duhet të lutemi në fushën e frymës, sepse fryma e shenjtë është sfera dhe atmosfera e jetës së krishter. Në këtë gjë, ne dështojmë shpesh. Shumë prej lutjeve tona janë fizike në vend që të ishin shpirtërore, diçka vetëm mendore, produkt i të menduarit ton dhe jo i mësimit nga fryma. Por lutja e vërtetë është më e thellë. Ajo përdor trupin, kërkon bashkëpunimin e mendjes dhe lëviz në fushën binatyrore të frymës. Lutjet të tilla e kalojnë problemin e tyre në fushën qiellore. Së dyti, ne duhet të lutemi në fuqinë dhe energjinë e frymës. Duke u lutur në çdo kohë dhe me çdo lloj lutje dhe përgjërimi në frymën. Efesianëve kapitulli 6 vargu 18. Meqense lutja është një detyrë mbi njerëzore, ajo kërkon më shumë fuqi se sa njerëzore. Ne kemi frymën e fuqisë, e po ashtu edhe frymën e lutjes. E gjithë fuqia njerëzore e zemrës, mendjes dhe e vullnetit mund të arrijë rezultate të mëdha njerëzore, por lutja në frymën e shenjtë sjell rezultate mbi natyrore. Fryma e ka për kënaqësi që të na ndihmojë të lutemi. Nëse cilën prej tre mangësive tona, ne mund të mbështetemi në ndihmën e frymës. Nga një herë, mëkati në zemrën tonë na pengon që të lutemi për diçka. Ndërsa rritemi në besim dhe në nështrim, fryma e shenjtë na drejton të gjaku i Krishtit, i cili na pastron çdo njollë. Nga një herë, padia e mendjeve tona i pengon lutjet tona. Por fryma e njeh mendjen e Perëndisë dhe e ndan atë njohuri me ne, ndërkohë që ne presim dhe dëgjojmë. Fryma e bën këtë duke na dhënë një bindje të qartë që një kërkesë e caktuar lutjeje është pjesë e vullnetit të Perëndisë për ne ose jo. Nga një herë, ne jemi të lidhur me këtë tokë për shkak të dobësisë në trupin tonë. Ne sëmuremi, ndihemi keq, jemi të dobët. Fryma do t'u jap jetë trupave tanë dhe do t'na bëjë të aftë për të dalë mbi dobësit, madje edhe mbi ato që bëhen nga nxehtësia e klimave tropikale. Për më tepër, sikur këto tri kushte të mos mjaftonin, drejtuesi shpirtëror duhet kundërshtoj Satanin në lutjet e tij. Satani do të përpiqet ta depresionoj, të krijoj dyshim dhe dekurajim, të mos lejoj drejtuesin të ketë bashkësi me Perëndin. Por fryma e shenjtë është aleati ynë qellor kundra këtij armiku mbi natyror. Drejtuesit shpirtëror duhet ta njohin përjetimin e lutjes në frymë si pjesë e ecjes së tyre të përditshme. A përpiqemi ne ndonjëherë të ecim në mënyrë të pavarur nga fryma? A ndodh ndonjëherë që të mos shikojmë përgjigje të plota për lutjet? Ne duhet të lexojmë gjithë ditën për lutjet dhe të përjetojmë pak nga fuqia e saj, dhe kështu ndërpresim rritjen e shërbimit ton. Shpesh, Bibla e shpjegon lutjen si luftë shpirtërore, sepse betejë ajo është kundër principatave, kundër pushteteve, kundër sunduesve të botës e errësirës të kësaj epoke, kundër frymrave të mbrapshta në vendet qellore. Efesianët kapitulli 6, vargu 12. Në këtë fazë betejë të lutjes,
përfshien tre personalitete. Ndërmjet Perëndisë dhe djallit, qëndron i Krishteri në lutje. Megjithse i dobët kur është vetëm, i Krishteri luan një rol strategjik në betejën ndërmjet dragojit dhe qengjit. I Krishteri që lutet, nuk zotron ndonjë fuqi apo autoritet personal, por një autoritet të deleguar nga Krishti nga dhjimtar, me të cilin ai besimtar besnik, është bashkuar me anë të besimit. Besimi është si një rrjetë me anë të së cilës, fitoria e fituar në kalvar, arrin të robëruarin nga djalli, duke i shpën nga errësira në dritë. Jezusi nuk shqetësoi edhe aq për njerëzit e ligjë dhe veprat e tyre, por më tepër shqetësoi për forcat e këqija që i bënin ata njerëz të mëkatonin. Pra pamohimit të Pietrit dhe tradhtisë së Judës, ishte dora e mbrapsht e Satanit. Largohu prej meje Satan, ishte përgjigja e Zotit ndaj qortimit të tepërt nga Pietri. Kudo përreth nesh, ka njerëz të lidhur nga mëkati dhe robër të djallit. Lutjet tona duhet të ngrihen jo vetëm për ta, por edhe kundër Satanit, i cili i mban ata si trofet e tij. Satani duhet të detyrohet që ta lëshojë atë që ka kapur, dhe kjo mund të arrihet vetëm nga fitoria e Krishtit në kryq. Ashtu siç ishte Jezusi, që merrej me shkakun e mëkatit dhe jo me pasojën, kështu edhe drejtuesi shpirtëror duhet të përvetësojë të njëjtën metodë në lutje. Gjithashtu, drejtuesi duhet të di se si t'i ndihmoj ata që po e ndjekin në të njëjtën luftë shpirtërore. Në një ilustrim që Jezusi tregoi, ai e krahasoi Satanin me një njeri të fuqishëm, të armatosur krejtësisht. Përpara se dikush të hyjë në shtëpinë e një njeriu të tillë dhe të çliroj robërit, duhet fillimisht ta lidh atë. Vetëm atëherë, një operacion shpëtimi mund të përfundojë me sukses. Mateu kapitulli 12 vargu 29. Çdo mthënie mund të ketë pasur lidhja e të fuqishmit, përveç se neutralizimit të forcës së tij me anë të fuqisë mposhtëse të Krishtit, i cili erdhi për të shkatarruar, pra të shfuqizoj, të bëjë të paeprat e djallit. E si mundet të ndodhë kjo përveç se me anë të lutjes së besimit, që buron nga fitoria në kalvar dhe që e shpalla të fitore për problemin e tanishëm? Ne nuk mund të shpresojmë që të kryejmë një operacion shpëtimi në guvën e Satanit, pa çarmatosur fillimisht armikun. Perëndia e shpalos autoritetin hynor përmes lutjes, dhe ne me besim mund ta shpallim Sitonin. Jezusi u premtoi dishepujve të tij: "Ju kam dhënë pushtet për të mposhtur të gjithë fuqinë e armikut." Luka kapitulli 10 vargu 19. Drejtuesi shpirtëror është i ndërgjeshëm ndaj mënyrës më të efektshme për të ndikuar njerëzit. Hudson Taylor është i mirënjohur për shprehjen e tij: "Njerëzit mund t'i lëvizësh nëpërmjet Perëndisë vetëm me anë të lutjes." Gjatë karrierës së tij misionare, ai e demonstroi një miherë të vërtetën e deklaratës së tij. Ndryshe është të besosh se një fuqi e tillë ekziston dhe ndryshe ta praktikosh atë. Është e vështirë t'i vesh njerëzit në lëvizje. Është shutesh për gjëra apo ushqime, sesa të merresh me kokfortësinë e zemrës njerëzore. Por pikërisht në këto situata të ndërlikuara, drejtuesi duhet të përdor fuqinë e Perëndisë për t'i lëvizur zemrat e njerëzve në drejtimin që ai beson se është vullneti i Perëndisë. Me anë të lutjes, drejtuesi ka çelësin e atij drynit të ndërlikuar. Është digniteti dhe lavdia supreme e krijesës njerëzore që të jetë në gjendje t'i thotë po ose jo Perëndisë. Njerëzve u është dhënë vullneti i lirë, por kjo paraqet një problem. Nëse me anë të lutjes ne mund të ndikojmë sjelljet e të tjerëve, një fuqi e tillë, a e cënon vallë vullnetin e lirë? A do ta kufizoj Perëndia lirinë e një personi për t'ju përgjigjur lutjeve të një personi tjetër? Kjo duket e vështirë për t'u përfituruar. E megjithatë, nëse lutjet nuk mund të ndikojnë rrjedhën e ngjarjeve, përse të lutesh atëherë? Së pari, duhet theksuar se Perëndia i përmbahet gjithë një vetvetes. Perëndia nuk e kundërshton veten.
Kur Perëndia premton se do t'i përgjigjet një lutje, përgjigja do të vijë gjithmonë në një mënyrë që i përmbahet natyrës synore, sepse ai nuk mund ta mohoj vetveten. Letra e 2 e Timoteut, kapitulli 2, vargu 13. Asnjë fjalë apo veprim i Perëndis nuk do të kundërshtojë ndonjë fjalë apo një veprim tjetër të tij. Pika e dytë, në përgjigje të këtyre pyetjeve, është se lutja e ndërmjetësimit është një urdhëresë hyjnore. Perëndia ka urdhëruar lutjen dhe ne mund të jemi të bindur që ndërsa plotësojmë kushtet që na janë treguar në lidhje me lutjen, përgjigjet do të na jepen. Perëndia nuk shikon asnjë kontradikt ndërmjet vullnetit të lirë njerëzor dhe përgjigjes hyjnore ndaj lutjes. Kur Perëndia na urdhëron që të lutemi për mbretrit dhe për ata që janë në autoritet, nënkuptohet se ka fuqi për të ndikuar kursin e njerëzve dhe të ngjarjeve. Nëse nuk është kështu, përse të lutemi atëherë? Detyrimi im për të lutur qëndron mbi çfarëdo dileme në lidhje me efektet e lutjes. Së treti, ne mund ta njohim vullnetin e Perëndis në lidhje me lutjen që ne ngrem. Kapaciteti ynë për të njohur vullnetin e Perëndis është baza për të gjitha lutjet e besimit. Perëndia mund të na flasë qartë nëpërmjet mendjes dhe zemrës. Bibla na udhëzon drejt për së drejti në lidhje me vullnetin e Perëndis në të gjitha çështjet parimore. Në zemrat tona, Fryma e Shenjtë shërben për të na udhëzuar në vullnetin e Perëndis. Ndërkohë që ne me durim kërkojmë mendjen e Perëndis në lidhje me përgjërimin ton, Fryma do të vullos mendjet dhe do të bindë zemrat tona. Bindje të tilla, të dhëna nga Perëndia, na çojnë përtej lutjes së shpresës, te lutja e besimit. Kur Perëndia vendos një barrë në zemrat tona dhe në këtë mënyrë na mban në lutje, është e qartë që ai synon të na japë një përgjigje. George Mueller u pyet nëse ai besonte me të vërtetë se ata dy njerëz do të ktheheshin në besim. Njerëz për të cilët Mueller ishte lutur mbi 50 vjet me radhë. Mueller u përgjigj: "A mendon se Perëndia do të më kishte mbajtur në lutje për gjithë këta vjet nëse nuk do të kishte synuar t'i shpëtonte ata?" Në fakt, të dy ata u kthyen në besim. Njëri syresh vetëm pak kohë pas vdekjes së Muellerit. Në lutje ne kemi të bëjmë direkt me Perëndin, dhe vetëm në një kuptim dytësor me njerëzit e tjerë. Synimi i lutjes është veshi i Perëndis. Lutja lëviz të tjerët me anë të ndikimit të Perëndis tek ata. Nuk është lutja ajo që i lëviz njerëzit, por Perëndia të cilit ne i lutemi. Për të lëvizur njerëzit, drejtuesi duhet jetë në gjendje të lëviz Perëndin, sepse Perëndia e ka bërë të qartë që ai i lëviz njerëzit si përgjigje ndaj lutjes. Nëse Jakobit komplotues i ishte dhënë fuqi me Perëndin dhe njerëzit, atëherë, sigurisht, cili do drejtues që ndjek parimet e Perëndis në lutje, mund të gëzoj të njëjtën fuqi. Zanafilla, kapitulli 32, vargu 28. Lutja triumfuese që lëviz njerëzit është rezultati një marrëdhënie korrekte me Perëndin. Bibla është shumë e qartë për arsyet përse lutjet mbeten pa përgjigje nga Perëndia, dhe çdo arsye përqendrohet në marrëdhënien e besimtarit me Perëndin. Perëndia nuk do të bashkëpunojë me lutjet e bëra thjesht për interes personal, ose me lutje që vijnë nga motive të papastra. I krishteri që kapet pas mëkatit mbyll veshin e Perëndis. Më pak se gjithçka tjetër, Perëndia do të tolerojë mosbesimin, kreun e të gjitha mëkateve. Kushdo që vjen tek ai duhet të besojë, thotë Hebrejve kapitulli 11 vargu 6. Në të gjitha lutjet tona, motivi madhor është lavdia e Perëndis. Drejtuesit e mëdhenj në Bibël ishin të mëdhenj në lutje. Ata nuk ishin drejtues për shkak të mendimeve të shndritshme, për shkak se ishin të pashtershëm në burime, për shkak të kulturës së tyre të madhërishme apo talenteve të mëdha. Por sepse me anë të fuqisë së lutjes, ata mund të komandonin fuqinë e Perëndisë.